Tirana çon dëm një tjetër mundësi për të marrë sërish kryesimin e Superligës, duke u ndalur në humbjen minimale 1-0 në transfertën e Bylis. Vendos gjithçka një gol i shpejti Teqes në pjesën e parë, ndërsa e kondicionuar nga mungesat e shumta, të cilave ju shtohet dhe ajo e Dushkut i ndëshkuar me karton të kuq. Tirana është pak agresive dhe nuk bën sa duhet. Për t'ju përgjigjur vendasve që veson një fitore të rëndësishme në këtë javë të kampionatit elitar të futbollit shqiptar. Aktive dhe Moviola për këtë ndeshje pas golit të anulluar të Morinës në kohë shtesë, por asgjë nuk ndryshon humbjen e Bardhebluve të kryeqytetit, që në dy ndeshjet e fundit ka marrë vetëm një pikë. Për të kthyer të ndeshja dhe ajo që skuadrat dhanë në fush, i shtyrë dhe nga atmosfera që i krijojnë tifozët e shumë në stadium, Bylis niset me një marsh më shumë. Xhafa i beson shumë vetes me një goditje nga distanca që shkon jashtë. Gjithsesi, vendasi duhet të presin vetëm 5 minuta të tjera për të nisur festën e tyre. Teqja shpik një gjuetje në hyrje të zonës, e papritur dhe për Ligën që nuk mund bëj asgjë për të ndalur rrugën e topit drejt rrjetës së tij. 1-0 për Bylis, ndërsa sfida bëhet menjëherë malore për Tiranën. Skuadra e Rubios e ka të vështirë të organizohet në aksione sulmuese, ndërsa të besuarit e Senshoi rrezikojnë sërish me Popovic. E fort tentativa e sulmuesit nga distanca, por megjithse me vështirësi, Lika i thotë jo golit të dytë në portën e tij. Gjithsesi, kjo nuk ndal ritmin e vendasve që luajnë mirë dhe i lejojnë shumë pak hapësira Tiranës. Kjo e fundit zgjohet vonë. Duro teston let frashin, ndërsa me gjithë përpjekjet e Bardhebluve në fundin e pjesës së parë,